Ndërsa pyetja e radhës është shumë e shkurtër, por jo dhe e parëndësishme. A është haram, thot, të vishësh bukur? Të vishësh bukur. Ka mundësi që të vishësh bukur tjetë një punë shumë e mirë dhe e dashur të Allahu subhanahu wa taala. Ka mundësi që kjo vepër të jetë mubah, do me thënë nuk ka asë probleme, asë dënim për të, dhe ka mundësi të jetë ndaluar. Këto janë rezultatet, më thënë, e asaj, faktikisht dispozitat e shëriatit të nxjera në bas të disa argumente. Po, u alexoj një hadith të cilën transmeton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Nuk hyn në xhenet ai i cili ka në zemrën e tij një grimcë të vogël të mendje madhësisë. Një njeri i tha, o i dërguari i Allahut, inna ar-rajula yurid an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Tha o i dërguari i Allahut, po ç'është puna me një njeri i cili dëshiron që rrobat e tij të jenë të bukura dhe këpucët e tij të jenë të bukura? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal. Al-kibru batrul haqqi wa ghamtu an-nas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra i tha, Allahu është i bukur dhe do të bukurën. Mirë po, mendjemadhësia është mos pranimi të vërtetës dhe ofendimi i njerëzve. Kjo është mendjemadhësi. E tash, vetë hadithin a tregon, është shumë interesant, më thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë qartë i është përgjigjë se nuk është keq. Madje Allahu e do këtë cilësi të vishësh bukur, sidomos nëse njeriu me pamjen e tij të bukur dëshiron që për shembull të shprehë falëndrimin dhe Allahu subhanahu. Se do njëherë, si që ka thonë në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu dëshiron që ti shoh trajet e begatisë së ti që ja ka dhënë robit të vetë. Allahu e dëshiron këtë gjë. Nëse njeriu vishet bukur me këtë qëllim, atër me siguri që fiton shpërblim të Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, ndo njëherë dikush vishet bukur vetëm për të arritë kënaqësitë e ndaluar së botës, për të u treguar mendje madh ndaj njerëzve. Në këtë rast, themi se kjo lloj, ky person, kjo lloj e veshjes është e ndaluar, se qëllimi është i keq. E nëse ekziston ndonjë rast kur dikush vishet bukur mirë, por nuk e ka nuk është i vetëdijshëm për atë qëllimin e parë, që të falenderoj Allahun, e asë nuk e ka, në më thonë, për qëllim që ti nënshmoj të tjerët dhe ta arrit deri të disa epshe të ndaluara, atër themi se kjo vepër quhet mubah, kurse mubah kuptimin e ka një vepër të cilën shëriati ose feja Allahu subhanahu wa taala e cilëson as të lavdruar, as të nënshmuar, po thjesht, në më thonë, është diçka që njeriu mund ta bëj, në më thonë, sa herë që don, dhe nuk lidhet në një shpërblim apo dënim për atë vepër.